Gjykata penale në Shkupi dënoi me burg të përjetshëm Halil Demirin, vëllezrit Afrim me Agim Ismailovic për vrasjen e 5 fisht pranë liçenit të Smilkovës në pranverën e vitit 2012. Vepra u cilësua si terrorizëm, ndërsa i akuzuari Fejzi Aziri u dënua me 15 vjet heqje lirie për ndihmën e dhënë dy të parëve dhe Haki Aziri me 9 vjet burg për ndihmën e transportimin e tre autorëve të akuzuar për vrasjet. Prokuroria e liroi Sami Lutën nga akuzat. O vinetit, Alu Demir, Jafrim Ismailovic. Prindrit e viktimave qanin, deri sa gjykatë si Ognjen Stavreve lexon të akt vendimin, teksa tha se 4 prej viktimave sa po kishin hyrë në moshën e pjekuris. Dy të akuzuarit e par Halil Demiri dhe Afrim Ismailovic ndodhen në Arati, në Kosovë, si pas autoriteteve Maqedonasje të drejtsis dhe se shteti fqinj nuk i ka ekstraduar ata pas 2-3 kërkesash të përsëritura. Ky proces ri gjykimi ka vazhduar që nga viti 2017 pasi gjykata e lartë në munges provash e pati kthyer lëndën në gjykatën e shkallës së parë. Rasti ka nxitur debatet shumëta e paknaqësi, sidomos te një pjesë e shqiptarëve të cilët disa herë janë hedhur në protesta duke e quajtur procesin të montuar dhe gjyqësorin të politizuar e të korruptuar. Viktimat ishin 4 maqedonas të rinj të moshës prej 18 deri 21 vjeç dhe një peshkatar maqedonas i moshës 45 vjeç. Prokuroria e Lëndës, Fatime Fetaje, e cila ishte prokurore e prokurorisë tashmë të mbyllur speciale, e mori rastin e rrugjikimit, por ajo nuk qenë në gjendje të shpalos motivet e holësishme të vrasjes, përveç se e karakterizoi veprën sërish si terroriste. Fejzi Aziri, dënuar me 15 vjet, tha në gjykatë se e dinte kush ishin porositë si të vërtetë organizatorët e vrasjes, teksa i bëri thirrje prokurorit të përgjithshëm Lubomir Janevski dhe prokurores për krime të rënda Vilma Ruskovska që ta vizitojnë atë në paraburgim në një afat deri 10 ditë, në të kundërtën tha se emrat do t'ua jepte ambasadave të huaja dhe komunitetit ndërkombëtar. Avokatët mbrojtës thonë se gjykata nuk pati dëshmi për marrjen e akt vendimit të sotëm. Familjarët të dënuarve paralajmërojnë protesta për të premten për të treguar se të dënuarit janë të pafajshëm. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.